një çarçaf Moskov bleje, lyeje me bojë dhe për shokun tuaj që e keni në burg, lëre aty te kryeministria, lëre te gjykata, lëre te prokuroria, lëre te parlamenti, lironi Ervin Saljan. Pse më kaq më, si ka mundësi të jenë kaq të varfër? Ja? Nuk ka më inovacion ajo parti. Truri i saj është atrofizuar totalisht. Ata nuk funksionojnë më. Ata kanë vetëm një hall personal, tjetri faktorizuar Berisha, ti siguroj trashëgimin për shkak të moshës që ka, e di që nuk ka perspektivën politike. Vitin tjetër që janë zgjedhjet është 81 vjeç, po i humbi, zgjedhjet e tjera shkon 19. Pra ai e di shumë mirë dhe do të siguroj një trashëgimi të asaj partie, që mos përbohet kur ai mos jetë më i fuqishëm për të vazhduar politikën. Dhe në këtë koncept, ajo është një parti që ka dalë jashtë misionit vetë. Ajo ka qëllim vetëm të mbijetoj eksistencen për të pasur një grup parlamentar që të jenë faktor familja në të ardhmen dhe të kenë një status politik. Për këtë arsye mendoj që nuk do të ketë protesta, këtu do të jemi që do të vi shumë shpejt Krishtlindjet, dhe viti i ri do ta shtyn me pushime të cakoh derisa ta afrojë fushata elektorale. Spaju, edhe një pyetje në lidhje me këtë temë, para se të kalojmë pak edhe te vizita e presidentit turk Erdogan, edhe një pyetje tjetër në lidhje me raportet që Partia Demokratike ka ose nuk ka me faktorin ndërkombëtar. Vjen të jetë një pikë dobët, më jep një koment edhe në lidhje me këtë pasi kemi patur disa reagime shumë të forta ditën e kaluar, sidomos nga një nga personalitetet e politikës gjermane Kirchbaum. Partia Demokratike, Partisë Demokratike i ka mbetur ura e fundit. Pasi ka shkatruar vet urat me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Britaninë e Madhe, ura e fundit është antarësimi i Partisë Demokratike në Partitë Popullore Europiane. Dhe kjo nuk është personale me Berishën. Ata ende konsiderojnë që mund të ketë një shpresë që kjo parti të mbijetojë pas Ali Berishën. Mesazhi i zëdhënësit të CDU-s, që është lideri kryesor i partive europiane, popullore europiane, të qëndrës, ishte i qartë që largoni sa Ali Berishën. Por ndryshe, kjo parti do të shkojë drejt degradimit dhe shpërbërjes. Pa ka shumë mesazhi që i qartë, njësoj me jurikim, nëse doni të mos hani barë, largoni liderin e vjetër, sepse është i papranueshëm. Madje zëdhënësi i CDU-s shkoi më tej, ai deklaroi që me ato akuza Sali Berisha duhet të ishte në burg, por ne nuk po i hym kësaj pjese. Por ajo çfarë po përgatitet është që këto parti popullore ndoshta nuk do ndërhyjn përpara zgjedhjeve, por mos interferuar në fushat elektorale. Po ashtu si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat dy javë pas zgjedhjeve shpallën statusin non grata, Partitë Popullore, nëse kjo parti nuk shkëputet nga Berisha dhe do bëhet target i përfshirjes në rrjetën e drejtësisë dhe i një humbje drastike apo i vazhdimit të protestave të dhunshme, pas zgjedhjeve padyshim që do të vënë në konsiderat përjashtimin e saj nga antarësimi europian. Mirë, duhet kaloj tek aktualiteti tjetër i rëndësishëm që pritet të ndodhi nesër. Një vizitë e presidentit turk Erdogan do pritet nga presidenti Begaj, me të drejtë sipas protokollit dhe nga Zoti Rama, por pritet që nesër më në fund për gjithë besimtarët musliman të hapet edhe xhamia e namazgjas. Ndalemi pak edhe te raportet Rama Erdogan dhe vizita e tij që ka një simbolik kësaj radhe edhe me besimin fetar. Mendoj që vizita e liderit turk është shumë e rëndësishme për disa arsye. Së pari, qartazi, qeverisja në Shqipëri e socialistëve ka të përcaktuar që aleati dhe partneri strategjik rajonal i Shqipërisë, i të majtës dhe i Edi Ramës është Erdogan, ndërsa i Berishës dhe i